Përshëndetje dashur mik dhe mirëserdët në ditën numër 51 të emisionit Aventurat e Julit. Jemi në shi, dikur në pyjet e Zvicrës, dikur mes të vëndeve, nuk e din, mes të fshatrave, në mes, dikur afër një fshatë që qëtë Aesh, dhe po jetoj me një rreth 40-50 veta, të ri, të reja, nga gjitha vëndet e Europës, I kemi ardhur në një vënd për, mbi të gjitha për të bërë camping dhe për të kaluar mirë. Tani, Unë jam Juli, kjo është emisioni Aventurat e Julit, sot është dita 51 dhe kjo është kasolja ime e bukur, që është shtriva këtu. Da thua është I skisha qadrë, skisha qadrë, ja bëra këtë kasolën, gjeta një mushama, vajta e mora atje, edhe vendosa këshu në një mënyrë shumë të bukur për të bërë këtë kasolën ime. Është qik modeste, e vërtet, por të pakten nuk futet shi. Ja, diku këtu brënda e kam dhe me kondicioner nga kjo anë, e kam lënë hapur këtë derën, atje dhe në fund është e gjithë qadra ime, me gjërat e mija që kam brënda, dhe nuk më zë shiu. Hello, bje shi, ka tipa të tjilë që ja me qadra me gjitha me këshu, ka dhe tipa si puna ime që e kanë kasollën ja këshu, është modeste, vërtet, shiko këta të tjerët si e kanë pakte. E ke këtu, me qadrat mirat, bukura, zviceriani, gjerman, francez, janë njerës kanë lekta, normal e këshu, një vinë me qadrë, vinë përgatitur. E ke nga na tjetër ke mua që vikëshu, hajde urra se unisëm. Sot është dita e 51 ultimi, do më thënë që deri dje kemi bërë 50 ditë ultim, kemi bërë 50 ditë emision, është diçka për të festuar, Më bëhet shumë qefi, jam shumë krenar që kemi bërë deri tani 50 emisione. Ka ndodhur shumë gjëra, mani mend kur jam I nisur nga Konispoli me këmbë ditën e parë. Nga që bota nisu I ke I ka vash avash dorëm deri në Burrell me këmbë, pastaj me autobus, me autostop, me njërin me tjetrën kemi ardhur në Zvicër. Sot është ditë për të festuar. Nuk jemi këtu pyë thjesht për jetuar në pyë. Sot është ditë që më duhet bateri, më duhet internet, më duhen gjëra. Prandaj thash, si ta bëjmë festën? Të dalim çik nga fshati. Dhe ku të vemi? Të dalim nga pyet. Ku të vemi? Të dalim vemi në fshat, në një qytet. Do të gjejmë një mënyrë. Tha njëra që do iki, tha. Do iki nga këtej, do vej ku diu, do vej në qytet. O vetë dhe unë, se mos vetë. O vetë unë, thash. Mirë, do të shohim, po do shohim. Po ikëm. Ikëm. E ani të eksplorojmë një fshat të Zvicrës. E të vemi të gjejmë sa ushqim falas. Po po, ushqim falas, e kam seriozisht, do vemi të gjejmë ushqim falas. Hajde. Ja, këtu në mes të njerëzve që këndojnë e kërcejnë atje në fund, te kuzhina, thamë të bëjmë një pushim të shkurtër, e të ikim, kjo po bënë erë atje në mes, I bënë zjarët e, bëjmë një pushim vogël, e të ikim të dalim qikë në fshatë. Ikëm. Të do ikim në koshiu, me makinë. Unë isëm pra me makinë për të vajtur në fshatë, dhe shoferja jonë për sotë, është Leandra. Erdëm punë e parë në supermarket. Do marrim banane. We take bananas? Yes, of course. Okay, we take bananas. How many bananas? 6. Just banane. Kështu I duam. 6? Yes, 6. 6, okay, just banane. Në rregull. Hajde. Do I vëm këtu të I peshojmë bananet, se kështu funksionojnë gjërat. Buri më. Okay. Numri 7 1 5 127. Edhe E gjë mirë jemi, me 4.000 kilja bananet. Ok. Në regull jemi. Wanna say hello? E gjetëm këtë rrugës, na gjetë rrugës, fa? Atje ku kësh ardhur në mal me neve, në pyll, e tham hajtë të dalim për... Hajtë dalim për... Për që? Kofi. Kofi. Edhe na duhe kafe. Unë s'pi kafe, ziu. Ku t'pi kafe? I ke pi kafe, ja, ku e gjetëm dhe kafe? Kërë. Kjo kafe është e tëra. This is all coffee. Kafe edhe 10.000 lek Qish mërë 10.000 lek mërë? Qëtu e mërë? Ok Yes Kafe ja Are you sure you want all this big cafe? No It's a lot of coffee Which one? Për kjo 500 gram kafe mërë Sa një tull Maybe a smaller one I don't know how much you drink but there are no smaller But why do you have only big? Qi mërë sa janë kafe të mërë? Qi mërë sa është kjo? E kam fjallë në madhësi, jo në këshu. Erdi vajzë e votës, bëj... There are taxes. Bëj pazar. E zdi që të marë. So, we need the powder. Për mua, ale e fare ke fajnë, hajtë pi mujë. Oh, here.
this flag. Ah, but it has the Swiss flag, yeah. No, it's cheap and small. We take it. That's not cheap and small because this is like twice the size and it's like only one more. But this is something else. It's that's coffee. Sugar. It's not coffee. Everything is coffee here. I don't need this. Okay, se do. Zdo. Se dua kafenzi, I thought it was here. Chocolate. Chocolate, chocolate. You want to say hello? Hi again. Hello. We need some chocolate. We need chocolate. Okay, we're going to speak outside. Kjo këtu është Leandra. Leandra është në Zvicër. Hello, Leandra. Hi. What do you do in your life? I'm living in Switzerland. Leandra jeton në Zvicër. And right now I'm making an internship with the refugees. Dhe tani po bëm praktikën me refugjatët. So I help them to arrive here and to integrate in the Swiss life. Pra po ndihmon refugjatët që të vinë në Zvicër edhe të integrohen me jetën këtu në Zvicër. Is it a fulfilling job? How do you feel in the evening when you go back home? Yeah, I really like to do something with people. Më pëlqen shumë të punoj me njerëz. But I'm a little bit unchallenged. Like there's not so much to do for me there. Po është pak si punë e lehtë për mua personalisht. So now when it's finished, I'm looking for a new job in the office. Kështu që kur të mbaroj do shikoj për një punë tjetër. Before starting the job, you were traveling. Yes. Where have you been? Para sa të fillonte këtë punë, ka udhëtuar për ca kohë. Ku ke qenë? I was in Asia for 1 year. Ka qenë në Azi për një vit rresht. In 5 different countries. Në 5 shtete ndryshme. About 1 to 3 months in one country. Nga 1 deri në 3 muaj për çdo shtet. Which countries were you there? I started in India. Filloj në Indi. Then I went to Thailand. Right in Thailand. Burma. Në Myanmar. Indonesia. Indonesia. And the Philippines. The Philippines. Në Filipine. And how was it in India? India was like a shock. India ishte shock. Jo shock si shock mik, po shock si shokuese. Because it was my first country and I went from Switzerland directly to India. Sepse ishte shteti parë dhe iku nga Zvicra direkt në Indi. Imagjinoje një çikë. And the culture is totally different there. Dhe kultura është totalisht ndryshe. So there are many colors. People are dressed super colorful. Ka shumë ngjyra, njerëzit janë veshur me ngjyra të ndryshme thotë. They walk barefoot in the street. Ikin zbathur rrugëve në Indi. And there are many cows everywhere in the land. Dhe ka shumë lopë në çdo vend. In Switzerland there are many cows too. In Switzerland there are cows too, but they are not walking alone next to the street. Edhe në Zvicër ka shumë lopë thot, po nuk e kanë rrugës kot kështu për xhiro. Mhm. Mhm. Yeah. I was doing Ayurveda there. This is a natural healing. Pra, po bënte një lloj shërimi natyral në Indi. After that, you went to Burma. I went to Thailand. You went to Thailand. Pas sa iku në Thailand. How was Thailand? It was different. Thailand është ndryshe, different from India. Yes. Uh-huh. I really love the food there. Maybe you have eaten Thai food already. It's super nice. Ka ushqim shumë të mirë Thailand, thot. Gjë që thua quhet Thai food, në ushqim tajlandez. Uh-huh. Was it too spicy? You can choose. You tell them spicy or not spicy and they will adapt. Like what's the possibility? Spicy or too much spicy? Or like there is no spicy at all? Depends on the menu. Se në Tajland zakonisht i kanë ushqimet shumë pikante. And did they have beaches like we have seen in the movie, in the TVs? They have nice beaches. I went to this island, Koh Phangan. Ka shumë plazhe të bukura, ishte në ishullin Koh Phangan. And I lived there for 6 weeks. Dhe jetoj atje për 6 javë. And I met nice people there where I could connect, like. Dhe takoj njerëz të mirë që mund të. Like very interesting people. Njerëz shumë interesant. A lot of healing. Që bënin shumë meditim, pa themi kështu. Yeah, I really enjoyed my time there. Ne pëlqeu shumë. Okay. Later you went to Burma, which is very recently opened to tourists and before people could not go there. Exactly. Mm-hmm. How was Burma? Again, it was super different. Burma qet totalisht ndryshe nga ato dy shtete të tjera. Çdo gjë ndryshe qet, jo. Ja?
For traveling, uh-huh. It is difficult. Për të udhëtuar është e vështirë. Because there are only certain villages you can go and they build own hotel only for tourists. Sepse ka vetëm disa fshatra që mund të shkosh dhe kanë bërë hotele vetëm për turistët. And to go in a hotel to stay there it costs you like $20 euros. Dhe kushton 20 euro vetëm në hotel në Burma. Is that a lot? It's a lot compared to the other countries. What do you mean? You're from Switzerland. Yeah, to the other Asian countries. Mm-hmm. Pra shumë 20 euro në ata, thot, po ta bësh në llogari me shtetet e tjera. Wait, how much it was in the other countries? In Thailand, it was about $10-$15. Në Thailand ishte $10-$15. What? Where was the cheapest? Staying. Sleep. In the Philippines. How much? Like $8 a night. Filipinët qenë më të lirat me 8-7 euro në ata, thot. Yes. Mm-hmm. And the point was, in Burma, the people who work in the hotel, they earn like 100 euro in the month, but the room is 20 euro. Mm-hmm. Njerëzit që punojnë në Myanmar, thot marrin $100 dita, $100 muaj, si puna ta më paga shumë, por hoteli është $20 nata. Yes. Mm-hmm. Yeah, that was about Burma. It has his own culture, like people don't use makeup. Ka kulturën e vet, njerëzit nuk përdorin makeup. They put some yellow color. Vënë sa ngjyrë të verdh në lëkurë. Liquid from the trees in their faces. Një lëng nga pemët në fytyrën e tyre, në vizat. Like Indian. Mm-hmm. And they protect their skin from the sun. Që të mbrojnë lëkurën nga dielli. Mm-hmm. And the people all wear skirts. Also the men. Dhe të gjithë bashkë me burrat, also the men. Yes. Bashkë me burrat veshin fustane. Funde, like short skirts? No, till the feet. Oh, wow. Veshin funde gjatë. Yeah. In Burma. In Burma. Bravo, Dim. Also men, like grown up men with beard and stuff. Yeah. Especially the men. Zakonisht burrat, burrat një herë mirë, po. Veshën funde ati. Dali me mini funde burrat e botës. Okay. Very interesting. That was about Burma. That was about Burma. Okay. Wait. Nice fire. Yes. It's a candle. And after Burma, you went to Thailand. No. No. I've been to Thailand already. I went to Bali. It's in Indonesia. Mm-hmm. And I stayed there for 2 months. Mm-hmm. In Ubud. I did some yoga there and I was eating vegan at this time in this year. Mm-hmm. This travel year. And yeah, I met interesting people. It was kind of the same vibe like in Koh Phangan in the north, in Sitanu. Where was that? In Ubud, in Bali. In Bali, okay. Indonesia. In Ubud, eh, Indonesia. Por në Indonezi që pak a shumë si Tajlanda, dhe ka ndonjë plazh atje. Mhm. Yeah. And did you do a lot of massages? Sepse Indonezia është e njohur për masazhet e bukura. It's Balinese. The best. It's super cheap and... What do you mean super cheap? E ishte aq i lirë masazhi. Sa i lirë që më vajs? About 4 euros. 4 euro? Yeah. Per hour? Half an hour? 1 hour. Një orë masazh 4 euro, edhe në Tiranë janë 20 euro masazhet. Aha. Yes. Nice. And later after that you went to Philippines. And also in... Wait, e kemi të Indonezia ako, ha? In Indonesia, I went to this rainbow gathering. Iku në një vënd, si që jemi këtu maleve, vajti dhe në Indonezi për herë të parë, se kjo është herë e dytë që kjo është tu, në mes të pyjeve, dhe herë në parë vajti në Indonezi. Mm-hmm. I stayed there for almost 3 weeks. Ndë një tre javë. Living with different travelers, different people from the whole world. Me udhëtar të ndryshëm nga vende të tjera të botës. In the forest next to the beach. Afër plazhit në një pyll. And was it difficult to live in the forest there in Indonesia? It was beautiful. Nuk ishte vështirë, ishte shumë bukur të jetoje në pyll të Indonezisë. We were cooking by fire by ourselves. Gatuani në zjarr. We were playing music, luani muzik, dancing, kërcenim, and making workshops. Dhe mësonim gjëra të reja. Something like here, right? Exactly. Were you like just with a tent or like glamour camping like here?
që çka bërë vajzë e botës? Jeton këtu në çadër vërtet, po këto çadra bën një 500 çe po e po. Edhe ka mbushur me batanie me gjëra, e ka dhe me një dyshek të fryrë që është aq i mirë. E ka me letra me të tëra, ka marrë dhe letër për për kuzhinën, me sholl për jashtë tash, me anex 1 plus 1. This is called glamour camping. Kjo quhet glamour camping. Na është camping, po kur i ke të tëra, je si camping me 5 yje. And then you went to Thailand. Do to Philippines. Oops. Okay. Zbritëm jashtë një supermarketi. Dhe do vemi të vija dhe mushime. Are we stealing now? Or no, we're just taking the food people would throw in the trash and we're gonna eat it. Pra, nuk po vjedhim mushim, po e marrim mushimin që këta do e hedhin poshtë si do qoftë. Ja, kjo tip ja këtu është nga Zvicra dhe merr ushqime nga supermarketet e botës. Okay, let's go. U futëm. Can I speak normally or it's? What, yes? Can I speak normally? Okay, u futëm. Dhe këtu është ku supermarketet lën ushqimin, ku janë ushqimet që kam haruar darka, kam haruar turni darkës. Edhe për shumë këtë, kjo është për të ngra. Por është çik më e butë. Edhe nga që është e butë, nuk e shesin dot nesër. Sot hahet, por nuk e shesin dot nesër. Shikoj si ka. Edhe çi bëjnë se Zvicër këta janë milioner, filloi mori. We don't need any more this apricot, whatever it's called. Edhe i hedhën poshtë. Shikoj, një nga kjo bën 2.2, do një 2500 lekë shqiptare. What is this one? Këtë janë byreqë. We take this? This is burek, we take everything. We take this? This is pizza, yes, please. All of it. Oh, passion fruit, I want that one. Yeah, put it inside, we'll take this. E marëm, këto të gjitha janë, falas. If they catch us, I'm the Albanian here, you know? Whoa, is that sweet? Yes. Look, falas. We don't give this to the others. Mos i hapi njëri dhe imam vetë, shikëtu. Tani këte, s'ka gjithë të thoshti, ka letra. So, oh, this is all here? Okay. Dhe i fusim në përto, fusim makin, e do ikim, what else it is? This bag is for us. This is for us? Yeah. Okay, we don't give them. Kjo është për ne. Yeah, but I want another sweet for us. We have to be a bit quick. Okay, let's be quick. Pra, këto i marrëm për ne, gjitha tjera dhe marrëm për familje e marrëm. We don't have to put this in the other bag. Let's take it. Oh, okay. Hajtë marrëm gjitha, shi dhe buka tje. Wow. Paskat gjitha, që faj se botës. Ja dhe çanta fundit, me që ka ananasin, kjo çanta jo, e mbushu makinin me gjëra. Pra ka njerëzit e egrë ati, aja, 7-8 çanta, me buk me gjëra. Ok, close it. Asi? Pa par, high five. You're amazing. Let's go. Edhe ikëm, para se të nasë pionoj në i komshi. I got so scared. I was like shaking. Si ka mundësi tani që një vajzë e bukur, e pashme, nga Zvicra, me lek, me pun, me të gjitha, vete edhe vjedh në supermarketet? Why do you steal from the supermarket? It's not stealing. For example, these shoes expired yesterday. Nuk është vjedhje, për shembull, ky lëngu këtu. They cannot sell it again. They cannot sell it. S'ka doj dje, dhe nuk e shesim dot nga dje, se s'ka doj dje, ka datën e djeshme atje. So they put it out. Kështu që ata e nxjerrin jashtë. And we get it and use it for us. Dhe ne vemi edhe e përdorim, se derisa s'ka doj dje, nuk pësojmë dje. Nuk ngort njeriu me të s'ka doj. Is this a sustainable way of life? Can you do this like for a long time? Yeah. Mm-hmm. You have to be careful they don't catch you. Ah, okay. Yeah. Is there people that do this for like longer time? Yeah, my friends, they are almost only eating like that. Duhet kesh kujdes thot që mos të të kapin. Kam shok thot që gati vetëm han ashtu. What do you mean almost eating? Like they eat only in... They go like 3 times a week in the evening? 3 herë në javë, atje ku vajtëm ne, ose në vendet tjera në qytetet ndryshme. And almost every food they eat is... Edhe gati çdo ushqim që han... Trash rich people. Është ushqim nga ata që hedhen supermarketet. Why almost? Is there food that they don't throw? Pse gati çdo ushqim? Ka në ushqim që s'hedhen ata? Yeah, like stuff like rice. Për shembull, orizin nuk e hedh njerëj. Makaronat nuk i hedh njerëj aty, thotë se nuk skadojnë as shpejt. That expires very. Kështu që ato duhet i blesh ose gjuna. Yeah. Shiko të pasuri duhet blen makarona edhe oriz ose gjuna që inë. So jo. These things they have to buy. Ato gjëra duhet i bajnë. Very poor people, they have to buy the pasta. Oh my god.
Okay, Leandra, thank you very much for the very beautiful experiences. Have a nice time in the forests of Switzerland. Share the password. Thank you. I'm going to book in the supermarket. Thank you. Do you want to leave me in the cascadoor?